Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje Ilda. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, mirë se u gjeta. Un kam pak që kam vjetur nga Kosova, kështu që nuk mund të isha e pranishme pjesën e parë të emisionit, por nuk mund dalia Ilda vetëm edhe sot. Kështu që si ke kaluar këtë kohë? Në fakt kanë qenë ditë shumë të mira, shumë të bukura, pak të ftohta, po kemi kaluar mirë. Kur ka qenë ftohtë në Tiranë, imagjino si ka qenë në Prishtinë, kështu që s'po flas më gjatë për këtë gjë. E nisim më njëherë me sportin aty ku e lash dije me Ervin Sinën për të bënë një bilanc të ndeshjeve të dhënshme që prodhuan jo pak surpriza. Dhe ne kemi kënaqësinë të kemi sot zotin Kosta Grillo, gazetar sportiv. Kosta, mirëmëngjes, faleminderit që u bashkove. Faleminderit. Mirëmëngjes. Atëherë nisim me një super ndeshje dije që rezultati ishte shumë interesant, pati shumë gola, ishte spektakël. Barcelona, Paris Saint-Germain, 1-4. Me të vërtetë që ishte një ndeshje me spektakël shumë të madhë. Një nga ndeshjet më të bukura që kemi parë pak në këtë kohë pandemie. E gjithë atë, mendoj në këndvështrimin tim që mbaroj një cikël, filloj një cikël i ri për Parisin. Që ka tashmë një futbolist që besoj do na gjatë gjithë tyre viteve të ardhme, gjatë tyre sezonit të ardhme, do merremi shumë me të, siç është Mbappé-ja. Mbreti vdiq, rroft mbreti, iku Messi për mua e ka mbaruar ciklin, të paktën tek Barcelona. Dhe padyshim atë spektakël që bëri Parisi e ka do të thoja atë brumin ose shkaku nëse lojë, thash është gjithmonë rrotullohet tek Mbappé-ja. Megjithatë është Champions League, parasysh njerëzit do mendojnë ose do të çojmë siç folëm edhe përpara pak 6-1, 14-0, 6-1. Rezultatin e dikur e kohëve më parë, por unë mendoj që nuk do të përsëritet ajo. Ti nuk beson që mund të ketë një përmbysje? Nuk besoj. Shiko, Barcelona ka shumë probleme. Gjatë tyre kemi, do të thonë, çfarë kemi ndjekur. Barcelona ka shumë probleme dhe besoj që dheu pasqyrua edhe në lojë që është viktime këtyre problemeve. Ndërkohë që Paris është një skuadër e uritur, është një skuadër domthonjë që ka këto të paktën këto vitet e fundit synon, kërkon të bëjë të papriturën e madhe ose të pamundurën e madhe, misionin e pamundur. Dhe mendoj që dje ka bërë një hap shumë të rëndësishëm. Përmendëm Mbappé-n, por e njëjta e si me njëtën e frazë është përdorët e për Neymarin në vitën parë, që do jetë mbreti futbolit dhe ardhë në futbolit, por Neymari duket se nuk është në të nivele. Mendoj që janë dy karaktere ose dy fizionomi të ndryshme, nuk janë të njëjtë. Mbappé-ja ka një fuqi shumë të madhe që është ka forcë. Neymari është më tepër delikat, do të thotë lojtar jo me forcë shumë të madhe. Mendoj që kjo forca do ta bëj akoma më të domethënë që të shkojë më lart se sa Neymari. Ky është mendimi im, por megjithatë edhe specialistët flasin për karakteristikat e Mbappé-s që ka jashtëzakonisht shkëlqyera. Kështu që unë them që do të jetë futbollisti i të ardhmes. Ndërkohë që Neymari është Neymar, nuk them se nuk është lojtar i madh, gjithsesi. Megjithatë unë ngul këmbë tek ky futbollist. Nuk është e rastit të shënojë 3 gola me Barcelonën. Është një gjë shumë e rrallë. Liverpooli dje me një skuadër simpatike, unë për mua e quaj si skuadër shumë simpatike Leipzigun. Liverpooli është një skuadër e Champions League-s. Shumë kush, duke përfshirë edhe mua brenda, megjithëse unë jam fan si Liverpoolit, menduam që me që po shkon keq në kampionat ose gjatë kësaj periudhe ka patur ajo disa probleme, menduam që Leipzigu mund të ishte një skuadër që mund ta frenonte në takimin e parë normalisht. Megjithatë mendoj dhe takimi u zhvillua jo në Leipzig, në Budapest. Kjo mund të ketë patur edhe një kaluetur dhe kjo një rol mendoj për Gjermanën. Megjithatë dhe mbrojtja ishte besoj që ishte mbrojtja më tepër që e ndihmoi Liverpoolin, mbrojtja e Leipzigut që bëri gabime në rastet e golave. Megjithatë Liverpooli e thekson edhe një herë që ka një kostum që është kostum Champions League, është një skuadër që pretendon për titullin, edhe pse thash nuk është në gjendjen e saj më të mirë, jam optimist për Liverpoolin. Nuk diskutohet që këtë tur e ka të kaluar me këtë fitore, nuk
nuk mendoj që të ketë në një surprizë të madhe në ndeshën e kthimit në Anfield. Kurse Leipzig është një skuadër modeste, një skuadër shumë e mirë, e bukur, është surpriza e këtyre viteve, e 2-3 viteve të fundit në këtë kompeticion kaq të rëndësishëm që ne po ndjekim. Pra do të thonë nga këto dy ndeshje ti kalon Liverpooli dhe Parisi? Pa diskutim. Pa diskutim. Nuk mendoj që do ketë surprizë të madhe. Atë surprizën që pritet në të tilla raste, në të tilla ndeshje. Nuk e shikoj. Ndalim pak të ndeshje e sotshme, Kosta, kemi Porto Juve, Sevilla Dortmund. Tashmë, Sevilla Dortmund, mendoj që është takimi që ka rivalitet. Sevilla na ka kënaqur në Kupën UEFA gjithë këto vite, është një skuadër që ka fituar atë trofe dhe mendoj që tashmë ka ardhur koha që të shikoj diçka më tepër, por nuk e shikoj që këtë vit Sevilla të shkoj deri në finish, deri në finale. Natyrisht surprizat gjithmonë janë, sepse i tillë është ky aktivitet është i tillë që mund të ketë edhe surpriza me këto skuadra, të cilat marrin përveç përfitimeve të tjera, ka dhe përfitime shumë të mëdha ekonomike dhe pse jo guxojnë, tentojnë dhe ëndërrojnë, nuk diskutohet. Ndërkohë që Dortmundi është Dortmund, është një skuadër gjermane, pavarësisht që ka edhe ajo problemet e veta, është skuadër më e re, do të themi, por është një përballje shumë interesante, një ekip spanjoll, një ekip gjerman gjithmonë dhurojnë mendoj spektakël. Tek Dortmundi që të jemi në çikë edhe me ambientin ton flitet që po interesohen për Strakoshën, për portierin. Dhe them që unë me gjithmonë thash me këndvështrimin tim pa dashur që ndikoj tek publiku ose tek opinioni sportiv, jam më tepër 40% me 60% për Dortmundin. Në këtë përballje me këtë ndeshje apo në kalimin e turit? Për kalimin e turit. Për kalimin e turit. Pastaj Porto Juventus, mendoj që kjo do të rreqi më tepër. Ja, që se kam shumë tifoz të Juventusit në Shqipëri, po shihem mua. Është, por mendoj që do të luajë rol Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo një shumë mirë, një jashtëzakonisht mirë ambientin, një jashtëzakonisht mirë Portugalin. Them që është arma më e fortë e Juventusit në këtë Champions League dhe kam të pak në këto dy sezonet e fundit që e parashikoj Juventus që shkojnë në finale. Mendoj që kjo periud, dhe më në kjo sezon, do jetë që Juventus do shkojnë në finale. Nuk mendoj që do ketë probleme me Porton. Porto është një skuadër e bukur, është një skuadër e mirë, është një skuadër historike, ka fituar dy Champions League, por momentalisht nuk është ajo Porto që kërcënon Juventusin, nuk ka asnjë lloj shanse, nuk ka me çe kam parë edhe në kampionatin portugez, nuk është në formën e vet më të mirë. Porto kohëve të harta, nuk është Porto kohëve të harta, ka një trajner shumë zgjuar siç është Sergio Conceição, që një mirë dhe ai futbollin italian. Ta. Por mendoj që do jetë deri këtu dhe mendoj që Juventusi do ta kaloj me apo me lehtësi, me vështirësi, do ta kaloj që në ndeshjen e sotme, mendoj që do të jetë favorite. Është shumë më lart Juventusi sesa skuadra. Ndonjëherë, kur i merr me lehtësi këto ndeshje ato prodhojnë surprizë, më thonë. Ja, nuk ka lehtësi, nuk i merr dot me lehtësi këto ndeshje, ka shumë seriozitet sepse është aktiviteti i tillë. Ke parasysh, nuk është një kampionat që luan për shembull me një skuadër në Specia, si Lozi Miljani që unë mund, pëse, e mori me... Atje mund të marrë shpëllisi, po në të tila takime që janë vetëm një takim luet jashtë, një brënda, janë dy ndeshe dhe bëhen logaritë, bëhen shumë mirë, mendoj që qepen shumë mirë, vetëm thash po të ndodhin ato surprizat që futbolli ka gjithmonë. Por e thekse dhe një, unë e kam ndjekur Porton edhe Juventusit naturisht, dhe nuk mendoj që Porto mund t'i shkaktoj diçka Juventusit. E them që në ndeshjet e sot. Kosta, ndalim pak në ndeshjet e javës tjetër, se sot mbyllen katër ndeshjet e para. Kemi Atletico Chelsea, Lazio Bayern dhe Atalanta Real Madrid dhe Mönchengladbach City.
janë çifte interesante. Shumë çifte interesante. Atletico Chelsea është. Atletico Chelsea është një ndeshje 50-50, 50-50, është një përballje shumë e madhe, mendoj një nga ndeshjet më të rëndësishme dhe më të bukura të kësaj Champions League. Të dyja skuadrat janë në formë. Atletico si vjet është akoma më tepër. Qesim ato oscilacionet e veta, por normal, prap... normal, por është edhe ajo një skuadër që gjithmonë në Champions League na ka treguar që është një kock shumë e fortë dhe ndërkohë që në krahun tjetër Lazio me Bayernin mendoj që Bayerni është skuadra në këto momente është skuadra më në formë. Mendoj arriti përpara edhe përpara se të shkon kur shkojnë finale me skuadrën me atë skuadrën meksikane me Tigresin. Unë isha në një intervistë diku në një tetë e thashë Bari do marrë trofeun e 6 pa diskutim, nuk diskutohet. Megjithse thanë që Tigresi është një skuadër e ekël, një skuadër e re që kërkon diçka më tepër, por Bari është mendoj në këto momente e thekse dhe njërë skuadra më në formë dhe është një ka pretendentet kryesore për të arrimarë titullin. Kështu që nuk mendoj Lazio të jetë... Me gjithë dëshirën e madhe që kemi ne për shqiptarët atje... Atje është Iglitare që ka për një punë mrekullueshme, është një personalitet, është një tru shumë... ka kaluar kufit e mundësive të shqiptarëve për të qartë në këtë fushë të madhe, por nuk është Lazio një skuadër... sepse, e thamë edhe në fillim, që në këto aktivitete, për shembull në Champions League ka një kostum për Champions League, ka dhe një kostum për kampionatin, ka dhe një kostum për kupat e tjera. Lazio nuk hynë në këto me gjithë përpjekjet e mëdha që mund të bëj. Me gjithë dëshirën, ëndër, sepse të gjitha këto skuadra kanë një ëndër, kanë një dëshirë. Ëndërojnë dhe ato thonë inshallah po kalojmë Bayern dhe po shkojmë më tutje, por unë mendoj që mbetet ëndër. Nuk e diskutoj këtë punë. Për ndeshjen Atalanta Real Madrid, cili është komenti dhe parashikimi jo? Kjo Atalanta na ka çuditur. Edhe tu kemi shqiptarin ton Gjymshitin. Normal, edhe është një skuadër që pëlqehet, por me gjatë Real Madridit edhe Real është. Thash, Atalanta na biti vjet me Valencian që për fat keq solli dhe një lloj ishte fillimi i pandemisë në atë u fol për një unë kam parë atë ndeshje. Epiqendra e Nisë. Kam komentuar atë ndeshje dhe Atalanta ishte befasuese, është befasuese, është një skuadër që shënon shumë, pson shumë. Megjithatë me Real në Madrid them që Reali nisim edhe nga emrat, por edhe nga historiku. Ka një fanel më të rëndë se sa Atalanta dhe megjithatë do jetë një përballje shumë interesante, mendoj, do jetë një do ketë gola. Kam përshtymin që do ketë gola. Kam përshtymin që do jetë takimi me shumë gola dhe thash edhe Atalanta do psoj, por edhe do shënoj. Është italo-spanjollët gjithmonë na dhurojnë edhe ata na dhurojnë në spektakël në këto përballje. Mëshet Glaba me Cityn. Mëshe Glabau ka që ka vitet 70 në Mosgaboj që nuk ka ardhur në të tillë nivel të lartë në kohën e skuadrës që kishte atëre që rivalizonte me Bayern Munich. Është një skuadër edhe ajo gjermane. Gjermanët gjithmonë janë filozofinë e tyre. Kan filozofinë e tyre, nuk kanë frikë nga kundërshtarët. Megjithatë City mendoj që do jetë do ta kaloj turin. Pra City, Reali, Bayerni janë pa diskutim. Atletico Chelsea është... Atletico Chelsea, thash, është një ndeshe që... 50-50. 50-50. Atletico ka dhe si vjetë atë ëndrën që të fitoj titullin kampion, fitoj trofeu në Spanjë, në La Liga, kështu që mund tjetë pak e, si me thënë, në më dyshe. Sepse ka skuadrën që i bëjnë logaritë. Luajnë për Champions-in, ose luajnë për kampionat, si që ishte rasti i Interit, për shemë, që po jep në kampionat dhe la këtë rukëtim, mendoj. Gjithmonë ndikojnë të këtë skuadra. Por skuadrat e mëdha janë skuadrat e mëdha dhe në këtë katërshe që folëm, mendoj që do jenë këto tre skuadrat që thamë do jenë kaluese, nërko që kjo Chelsea me Madrid është mendoj në pikëpyetje. Edhe një pyetje fundit për kampionatin shqiptar, Kosta, si po duket? Vllaznia? Shiko, Vllaznia si vjet ka qenë një
një skuadër me të vërtet dinjitose. Duket që ka një trajner shumë të mirë që vjen nga Bundesliga, nga Gjermania, ka një përvojë shumë të madhe, ka qenë një emër shumë i mirë Berdaric, Thomas Berdaric. U ka futur mbase filozofinë e tyre këtyre djemve. Është një skuadër që natyrisht hyn në elitën e futbollit shqiptar pavarësisht se ka lënguar gjatë gjithë këtyre viteve, ka kapsuar oscilacione dhe rënje deri në limitet poshtë. Mendoj që tashmë do ta ketë më të vështirë se sa deri në këtë pjesë, sepse janë dhe skuadrat e tjera me fitoren e Laçit ndaj Vllaznisë dhe Laçi dhe Partizani. Mendoj këto do jenë dy skuadrat që do ta ndjekin deri në mbase deri në fund. Nuk mendoj edhe Kuksi, nuk mendoj që do ngjitet në atë nivel në këtyre, sepse edhe Kuksi ka treguar oscilacione, por do ta ketë, them që do ta ketë shumë vështirë. Megjithatë Vllaznia urojmë se ka patur, ka 102 vjetorin dhe është futbolli, është djepi i futbollit shqiptar, është një skuadër që kanë nxjerrë emra të mëdhenj, na ka prodhuar futbollistë të mëdhenj, trajner të mëdhenj, spektakël, ka një publik dhe një ka tifozë të jashtëzakonshëm. Unë e kam një nga pikat më dobta domthonë të futbollit shqiptar, për mua është Vllaznia, dhe e uroj me gjithë zemër që Vllaznia të shkojë deri në fund, ta fitojë titullin kampion, për të prishur pak edhe atë hegemoninë që vendosën, atë monotoninë e titujve që merren nga skuadrat e kryesisht nga kryeqyteti mbas rënjes së perandorisë së Skënderbeut. Kosa Grillo, shumë faleminderit, uroj një ditë të mbarë dhe faleminderit për gjithmonë fansi. Faleminderit, vazhdim të mbarë. Faleminderit. Shumë faleminderit.